New Yorku është bërë shteti i 6 dhe ai me popullsinë më të dëndur në Shtetet e Bashkuara që lejon martesat e të njëjtit seks. Senati i tij kontrolluar nga republikanët e kaloi me 33 vota pro, kundrejt 29 votave kundër, projektligjin e miratuar më parë nga dhoma e ulët me shumicë demokrate. Guvernatori i New Yorkut Andrew Cuomo nxitoi të vendoste firmën që e kthen atë në ligj dhe tashmë martesat gay mund të fillojnë brenda 30 ditëve. New Yorku bëri një deklaratë të fuqishme, jo vetëm për banorët e tij, por për të gjithë amerikanët në mbar kombin. Këtë mbrëmje ne arritëm një nivel të ri të drejtësisë sociale. Menjëherë pas lejmit, mbështetësit e martesës mes personave të njëjtit seks dolën në rrugë për të festuar. Vendimi historik i shtetit të New Yorkut, siç përshkruhet në media, u përshëndet nga mbretëresha e re e popit Lady Gaga, nga këngëtari Ricky Martin dhe të tjerë. Por peshkopët katoliku shprehen thellësisht të zhgënjur dhe të trazuar nga miratimi i projektligjit. Në favor të tij votuan vetëm 4 republikanë, por kaq mjaftoi për ta bashkuar New Yorkun me Connecticut, Iowa, Massachusetts, New Hampshire, Vermont dhe rajonin e Kolumbias, të cilët i lejojnë martesat mes homoseksualëve.